Miqtë mi, ju përshëndes edhe njëherë, mirë se erdhët në misionin ton Reze Dielli. Pas siglës, është starti i çdo fillim dite, ku ne takohemi së bashku dhe qëndrojmë në transmetim të drejt për drejt deri në orën 11. Në fakt edhe sot do të jetë një ditë me mjaft interes, këtu nuk i referohen vetëm hapësirave tona, që sigurisht ne do të ndjekim hap pas hapi së bashku dhe argumentet që do të kemi në transmetim, por i referohen dhe aktiviteteve të ditës. Sot është një ditë në fakt e rëndësishme për sa i përket agjendës zyrtare dhe faktit që personalitetet më të larta të shtetit do të deponojnë sot në prokurori, është hera e parë që ndodh. Sigurisht autoritetet më të larta janë treguar shumë të hapur për deponimin në prokurori dhe kjo është diçka vërtet shumë pozitive. Ndërkohë që nëse flasim dhe për aktivitete të tjera, sot do të ketë edhe gjëra të rëndësishme jo në Tiranë, po i referohem këtu prezencës në qytetin e Vlorës dhe të ministres inovacionit zonjës Harito, ku do të flitet për integrimin dhe reformën në administratën publike. Ndërkohë, kalojmë tek hapësira tona, këtu në misionin ton Reze Dielli, si për herën e do ta nisim me horoskopin, pra me parashikimin e fatit, do të vijojmë me parashikimin e motit, më pas me almanakun e ditës dhe do të hedhim së bashku një vështrim faqeve kulturore të shtypit të shkruar për këtë mëngjes. Më pas do të jemi gjithë pjesë e hapësirës sonë të temës së ditës, ku do të kemi pikërisht integrimin dhe reformën e administratën publike, rekrutimet, ligjin e të gjitha këto argumente që i përmbledh kjo temë, do të kemi të ftuar në studio avokatin e njohur Dajet Beqiri për t'i dhënë një fokus në aspektin ligjor të kësaj çështje ndryshimeve, emërimeve të reja e gjithçka tjetër. Ndërkohë më pas do të vijojmë me të tjera hapësira, do të kemi mundësinë që të ndjekim aktivitetet e fundjavës në një material të përmbledhur ku ju mund të krijoni idenë se ç'do të kenë në fundjavë institucionet kulturore për të organizuar dhe për të bërë përzgjedhjen tuaj, le të themi, për sa i përket kulturës dhe momenteve të lira. Më pas do të jemi në minutazhin Good Morning Fitness, ku të gjithë ata që kanë dëshirë të nisin ditën në formë dinamike mund të stërviten në këshillat e instruktores son Malvina Suku. Më pas do të jemi në kuzhinën tonë me zonjën Tefta edhe sot. Nuk do të mungojnë të ftuarit, nuk do të mungojnë të papritur dhe sigurisht nuk do të mungojnë recetat të cilat ne mund të gatuajmë së bashku si çdo mëngjes këtu në kuzhinën tonë të Reze Dielli. Për sa i përket dy hapësirave përmbyllëse të emisionit ton, sot do të jemi, le të themi, në një hapësirë për fëmijët, do të mësojmë se cilat do të jenë shfaqjet më të reja në teatrin eksperimental Kujtim Spa i Vogli, dhe më pas do ta përmbyllim me hapësirën e projektit Drejt Punës për një tjetër përvojë pozitive për t'ju sugjeruar të gjithë të rinjve dhe prindërve. Atëherë, miqtë mi, pa humbur kohë, do të fillojmë menjëherë me momentin e parë, me parashikimin e fatit për ju dhe më pas do të vijojmë me çaste të tjera. Horoskopi ditës së sotme. Dashi, një projekt për të cilin keni punuar prej disa kohë, tashmë mund të jap frytet e tij gjatë ditëve që vijnë, duke i dhënë një shtysë të madhe karrierës tuaj. Demi, argëtimi dhe romanca do jenë subjekti hënës së plot. Një marrëdhënie dashurie mund të ngrohet ose ju mund të njihni një njerëz mjaft karizmatik. Binjakët, mund të merrni lavdërime nga një njeri rëndësishëm, do merrni një promovim ose një lajm të mirë në lidhje me një borxh ose një ua hipotekare. Gaforia, pasigurit e karrierës mund të jenë duke i shkaktuar problem marrëdhënies tuaj, mund të jetë një marrëdhënie profesionale ose personale ose të dyja. Luani, hëna e plot ndriçon në sektorin e parave tuaja dhe me plutonin e fuqishëm që influencon tregun tuaj të punës, ky do të ishte një moment ideal për të bërë marrëveshje, kontrata dhe për të kërkuar një rritje rroge ose për të ndryshuar vend pune. Virgjëresha, partneri juaj mund të ketë dëshirë të shpresë se sa i veçantë jeni për të nëpërmjet gjesteve romantike në darg. Sfida për ju do të jetë jepni atij apo asaj lirin për të shprehur vlerësimin pa u shqetësuar rreth detajeve veçanërisht atyre financiare. Peshorja, tensioni shtëpiak mund të jetë duke u rritur falë sfidave ose situatave të papritura që hasni ju ose partneri juaj. Shumë shka do të zgjidhet brenda pak javësh, për fat të mirë hëna e plotë sot me ju ofron shumë mbështetje. Akrepi, nëse keni qenë duke vrarë mendje nëse një misi mund të bëhet diçka më shumë, hëna e plotë ju sjell përgjigje, kjo do të jetë një ditë e shkëlqyer për një bisedë të thellë.
Shigjetari, me hënën e plotë që ndriçon në sektorin tuaj të karrierës dhe të merrni mbështetje nga Plutoni, mund të përfitoni një ngritje në ditët që vijnë. Nëse kjo nuk është e vërtetë, atëherë përdorni këtë periudhë për të bërë një marrëveshje. Pritsjapi, do keni fuqi në këmkullis, kështu që përdoreni mirë, do t'jetë një periudhë shumë e mirë për të bërë prezantime, për të marrë procedura ligjore, për të bërë fushata marketingu ose për të bërë një diskutim. Ujori, mund të mbyllni farat për një investim të mirë që do korni gjatë javëve që vinë. Kjo gjë mund t'ju përfshinë një aplikim për huaj ipotekare e cila do të aprovohet. Do të jetë një moment i mirë për të programuar një inspektim të një pronësie që po mendoni të blini. Peshqit, me një hënë të plot influencuar nga planeti Plutonit në sektorin tuaj të partneriteteve, ky do të jetë një moment shumë i mirë për të thelluar çdo lloj marrëdhënie. Ndërkohë tani do të hidhemi në një tjetër moment të rëndësishëm, siç është ai i almanakut të ditës. Le të zbulojmë bashkë më tepër detaje rreth datës së sotme. Mars 2015, dielli ka lindur në orën 6:08 minuta dhe do të perëndojë në orën 17:37 minuta. Kozja tetditore do të jetë 11:28:31. Violeta Manushi lindi më 6 mars të vitit 1926 në Korçë, ndëroi jetë më 27 korrik të vitit 2007 në Tiranë. Ajo ishte një ndër ikonat e teatrit kombëtar të Tiranës, aktive edhe pas 48 vjetësh, aktore e madhe e cila ka shkëlqyer njësoj si në komedi ashtu edhe në dramë. Numëron mbi 100 role në teatr dhe 16 në kinema. Në majtë 2004 u rikthye me sukses në skenën e teatrit kombëtar në tragjikomedin Streja e Haruarve. Disa nga pjesët ku ajo ka marrë pjesë është bërë njohur janë Trishtimi i Zonjës Schneider, Valsi Titanikut, Eja, Telefoni një mëngjesi, Rrethimi i Vogël, Pallati 176, Taulanti kërkon një motor, Një shoqe nga fshati, Për të imureve të gurta, Zemra që nuk plaken, Zonja nga qyteti, Generali ushtrisë së vdekur, Mimoza Llastica, Gjurma, Plak të vjetra e të tjerë. Më 6 mars të vitit 1928 lind shkrimtari kolumbian Gabriel Garcia Marquez. Marquez njihet si romancier kolumbian, skenarist gazetar, i njohur me emrin e artit si Gabo. Konsiderohet si një ndër autorët më të rëndësishëm të shekullit të 20 dhe në vitin 1982 fitoi çmimin Nobel në letërsi. Disa nga veprat e tij më të njohura janë 100 vjet vetmi, Dashuri në kohërat e kolerës e të tjerë. Adem Jashari uli në Drenis në rajonin e Drenicës të Kosovës më 28 nëntor të vitit 1955. Ishte një ndër arkitektët kryesor të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Adem Jashari ishte kryekomandant i UÇK-s së bashku me të vëllain Hamzën. Ademi ka marrë pjesë në sulmet kundra forcave policore ushtarake serbe. Forcat policore jugoslave dhe ushtria jugoslave sulmuan shtëpinë e tij në mars të vitit 1998, ku Jashari ra heroikisht së bashku me 56 anëtarët e familjes së tij. Ai ndroi jetë më 6 mars të vitit 1998. Më 6 mars të vitit 1475 lind piktori italian Michelangelo. Ai ka qenë skulptor, piktor, arkitekt, poet dhe inxhinier i rilindjes së lartë dhe ka ushtruar një ndikim të pashembut në zhvillimin e artit perëndimor. Është konsideruar artisti më i madh i kohërave të tij. Fjala e urtë, më trego shokët që ketë të them se cili je. Kuriozitet.
Ata kanë gjallur frikë në të gjithin din, murgjit në mërgi e magori, të Varanasit festojnë me mish njërzor dhe banojnë pranë vëndeve ku digjen trupat e të vdekurve në kërkim të ndriçimit shpirtëror. Këto imazhe të pabesueshme janë marrë nga fotografi italian Cristiano Ostinelli, i cili i kaloi kohë me fisin e çuditshëm dhe të frikshëm mjekosisht për të zbuluar më shumë për mënyrën e tyre të jetesës. Antarët misterios të fisit jetojnë në Vareza si dhe pjesë e ritualeve të tyre, përfshihet përdorimi kafkave njerëzore për të pirë, përtypje kockave të kafshëve të gjalla dhe meditimi mbi kufoma, gjithë në kërkim të ndriçimit shpirtëror. Ata jetojnë mes vendeve ku digjen kufomat në Indi, ku zoti Shiva dhe Perëndesha Kalima thuhet se banojnë dhe ushqehen me atë që të tjerët hedhin poshtë. Miqtë mia, kur i kthehemi përsëri së bashku në transmetim direkt, siç e shikoni, jemi postuar në këndin e shtypit ku së bashku do të hedhim një vështrim të shpejtë mbi faqet kulturore të gazetave të sotme. Do të fillojmë me të përditshmen e parë, shqiptarja.com. Në gazetën shqiptarja.com lexojmë: Arben Puto, Berisha i kërkoi Kristin von Kol që të largonte Lubonjën. Është një regjistrim i panjohur dhe pjesa e dytë të kësaj bisede të regjistruar. Vijojmë në faqen tjetër, sërish tek e përditshmja shqiptarja.com. Krasniqi, si masakruan serbët 56 antarët e familjes Jashari, pabesia e artilerisë serbe, dha garanci pastaj masakroi 3 breza të familjes me predha e plumba të kalibrave të ndryshëm. Ndriçohet prej fotografive dhe dokumentave tragjedie e familjes Jashari në një ekspozit. Shohim dhe në foto drejtorin e muzeut të Kosovës, zotin Sadik Krasniqi. Këto kanë qenë argumentet që ju mund t'i lexoni më gjërësisht në të përditshmen shqiptarja.com të ditës së sotme. Kemi përfunduar, në rikthehemi në temën e ditës së sotme. Në fakt do të ndalemi tek reforma në administratën publike, e cila është një temë që ne nuk e trajtojmë për herë të parë në emisionin ton, por këtë herë po rikthehemi për t'i dhënë një fokus ndryshe, pra për ta trajtuar disi ndryshe. Në fakt do të fokusohemi tek aspekti ligjor, tek kuadri ligjor dhe problemet që mbartë administrata publike në lidhje me të. Për shkak në fakt është bërë një aktivitet që pritet të ndodhë sot në qytetin e Vlorës me temë reforma në administratën publike dhe integrimi në bashkimin europian. Do të jetë pranishme dhe vetë zonja Harito, ministra e inovacionit, dhe sigurisht për të folur në lidhje me këtë temë, un kam të ftuar në studio avokatin e njohur zotin Idajet Beqiri. Përveç se diskutimit të kuadrit ligjor me zotin Beqiri, ne do të diskutojmë dhe opinione për sa i përket kësaj reforme në tërsi. Zoti Beqiri, mirëmëngjes, faleminderit që jeni këtu. Është kënaqësi të jemi bashkë dhe të flasim për një temë, le të themi që jemi kthyer dhe rikthyer disa herë. Çfarë ka për qëllim ligji për statusin e nëpunësit civil, duke qenë se lidhet kaq shumë me administratën publike? Po, është një temë që ju bëni mirë që edhe e trajtoni dhe vazhdimisht, domethënë, i riktheheni kësaj teme, sepse shteti është një nocion, edhe do të ngjelë është një nocion abstrakt, në rast se nuk do të ketë një administrat publike tepër të fuqishme, e cila në fakt edhe e ndërton vetë shtetin, e mban shtetin, e zhvillon shtetin, po e bën atë një mekanizëm që të arrijnë të gjitha objektivat në të mirë në fund të fundit të qytetarëve. Kështu që administrata publike janë themelet e shtetit. Administrata publike, më thënë, është ajo që ndonjëherë edhe në mjaft vende të zhvilluara e identifikojnë edhe me vetë shtetin. Këtu tek ne, faktikisht, me administratën publike, të paktën këto 25 vitet e fundit, është luajtur keq. Domethënë, administrata publike tek ne, misionin e saj nuk e ka luajtur ashtu sikurse faktikisht e ka.
nuk e ka luajtur, sepse ka ndikuar shumë politika dhe administrata publike e jona, emrin e ka patur publike, por faktikisht ka qenë një administrat politike. Çka do të thotë? Pikërisht këtu, prandaj u përpoqëm që t'i jepnim një fokus në lidhje me ligjin bisedës së sotme, pra për ta trajtuar në një fokus ligjor. Prandaj po përpiqemi të sqarojmë dhe shikuesit qëllimi i ligjit për statusin e nëpunësit civil që është i lidhur ngushtë me administratën publike. Pikërisht. Pra, duke qenë që kemi patur një administrat të tillë, siç u thash, politike, çka do të thotë që ajo parti që vinte në qeveri si edhe fitonte zgjedhjet, ajo kishte drejt pastaj që me rënj, me deg t'i shkull të gjithë në administrata publike dhe t'binde njerëzit e vetë, mjafton që ata të kishin besueshmërinë e partisë, mjafton që ata të sillin sa më shumë vota për të fituar zgjedhjet dhe kjo ishte kriteri i vetëm, tashme është bërë një përpjekje me të vërtet tepër serioze, sepse kemi një ligj për administratën publike. Dhe ligji i nëpunësit civil është një ligj bashkohor, një ligj është konsultuar edhe me strukturat kryesore ligjore të Bashkimit Evropian. Po, dhe faktikisht ky ligj me të vërtetë është, domethënë është tepër progresiv dhe e vendos, të paktën nga pikpamja ligjore, e vendos administratën publike në rrugën e duhur, në një rrugë ligjore, në një rrugë që nuk mund të abuzosh dot më, siç është abuzuar më parë, të paktën ligjërisht. Tani, jo vetëm ky ligj, se ligjin për nëpunësin civile kemi patur ne vazhdimisht edhe vite më parë, po faktikisht ai nuk u implementua asnjëherë, sepse vetëm doli ligji, por nuk doli asnjë lloj akti tjetër nën ligjor që këtë ligj ta bënte eficient, ta bënte të zbatushëm, ta bënte të aplikushëm në praktik, në administratën publike. Këtu doja të ndalesh. Tashme, a është aktualisht, a është i aplikueshëm sa duhet ky ligj në punësit civile, apo ka papërshtatshmëri gjatë aplikimit të tij? Tashme, kuadri ligjor thuajse po përfundon ose ka përfunduar. Sepse mbas ligjit kanë dalë edhe 10 akte të tjera, ligjore dhe nën ligjore, sidomos VKM, vendimet Këshillit Ministrave, po edhe udhëzimet të tjera, që e kanë kompletuar kuadrin ligjor dhe ky ligj tashmë është bërë i zbatueshëm. I zbatueshëm. Dhe sot, domethënë shqiptarët të paktën në kuadrin ligjor të tyre, por edhe në pikpamjen edhe praktike të ecurisë përditshme të punës, ata kanë me qartë krenohen, sepse në administratën publike nuk kam me rekrutime mbi bazën e preferencave personale të një X ministri, apo të një X drejtori, apo të kryeministrit, apo edhe të një partije politike, po sot të gjitha llojet e rekrutimeve po bën vetëm mbi bazën e një vendimi të Këshillit Ministrave që ka dalë në zbatim të këtij ligji, dhe ai vendimi i Këshillit Ministrave i ka të përcaktuar në mënyrë perfekte gjithë procedurën se si bëhet rekrutimi. Dhe rekrutim tashmë tek ne nuk ka më, domethënë, pra nuk ka kriter, nuk ka kriter tjetër veç se kriteri që është e para i jetëshkrimit, që do të paraqesësh se s'bën një jetëshkrim tendin, në mënyrë, domethënë, të hollësishme, korrekte, do paraqesësh diplomën, do paraqesësh dëshminë e penalitetit që kanë as që kanë i dënuar, përvojën tënde të punës, të gjitha të dhënat dhe të tëra këto të dhëna fillimisht do futen në sistem. Atje do futen të gjithë pa përjashtim kushdo që të futet në administratën publike dhe të punësohet. Dhe aty është një komision. Problemi është ajo që është më kryesorja, nuk është se si po bën rekrutimet tani, domethënë si bën rekrutimet në administratën publike sot edhe mbrapa në vazhdimsi. Këtu problemi themelor, sipas vlerësimit tim, është problemi se çdo bëhet me këtë administratë që është gjetur. Se e keqja më e madhe është që përsëri, domethënë këtë punë e ka kapur, domethënë politika keq dhe nuk e lëshon në çast aspekt, në aspektin që
të heqësh dike sot nga administrata publike, quhet që po shkel ligjin, rend, po cënon nën punësi publik, dhe po bëhet domethënë një hata e madhe. Por harrohet që nuk e kemi administratën dhe nuk e kemi nën punësin civil, nën punë civil. Ne problemi është që unë u thash çka kritere janë përdorur më parë për të mbruar dhe ne kemi të mbushur faktikisht administratën e shtetit sot, e kemi të mbushur me nën punës që nuk janë vendin e tyre, që ata nuk duhet qëndrojnë aty. Pra, me sa kuptoj unë, këto kritere janë vendosur tani vonë dhe më përpara personat që janë aktualisht në administratën publike nuk kanë kaluar përmes kriterit që duhet kalonin. Absolutisht, këto filtra janë vendosur për sot edhe në të ardhmen. Po problemi është çfarë do bëhet me këtë që është mbas. Dhe shtetin e mban administrata. Kjo administratë faktikisht që kemi neve sot aktualisht, kjo aktualisht me përjashtim të këtyre që janë vendosur faktikisht me këto kriteri që u thashun dhe kriteret janë me të vërtet rigoroze, se komisioni është rigoroz, ai 2 vjetë e ka, do më thënë të qenurit atje, po janë të botës akademike, janë njerës që nuk kanë asnjë lloj interesi, dhe e dyta, ata kanë, do më thënë, shikojnë se ti do përgjigjesh me shkrim, aje ka të fikse, 40 pik i merë nga përgjigjet me shkrim, 50 pik i merë nga përgjigjet me gojë që je drejt për drejt me te, 10 pik i merë nga jetë shkrimi që ti ke, 100% pikve, po more 70 pik edhe lartë, kualifikohesh për të futur në administratë dhe renditesh, ai që ka marrë 100 pik i pari, ai 90 e meralë, por problemi është që do bet me këta që janë, ata që janë nuk janë marrë mbi bazën e këtyre kriterëve. Ata janë futur edhe pa patur arsimin përkatës. Ata janë futur edhe me diploma falso. Ata janë futur thjesht dhe vetëm siç u thash unë, sipas bindjeve politike. Çdo bëhet me këta. Në këtë drejtim, unë vlerësoj që edhe qeveria aktuale ka ngecur dhe ka ngecur para dy, domethënë, në një anë do ta bëj reformën të thellë që ti përshtatemi vendeve të Bashkimit Evropian, siç e kanë ata administratën publike që vinë qeveri, vinë ndryshohet parlamenti e tjera, po administrata publike ngjelet edhe pa cënuar absolutisht. Kur nuk do t'ja di fare administratë publike se u bën zgjedhje në këtë vend, sepse ajo është në vendin e vet, ajo është për të gjitha llojet e qeverisë dhe të qeverisjeve. Duke qenë se dolëm tek modelet e vendeve të zhvilluara dhe të vendeve e Komisionit Evropian të Bashkimit Evropian, a është konsultuar sa duhet ky ligj me Komisionin Evropian dhe palët e interesuara? Nuk e di nëse keni informacion të tillë. Është konsultuar, edhe unë po a them, do më thënë, unë e njoh shumë mirë ligjin, njoh shumë mirë dhe aktet në ligjore që kanë dalë, edhe vendimin e këshillit ministrave, deri dhe në detaje të saj, dhe po u them, do më thënë, nga pikpamja juridike, nga pikpamja formale, është një ligj që do ta kishte zili çdo lloj vendi i Bashkimit Evropian. Problemi është tek implementimi tani. Tek implementimi do ketë vështirësi të jashtëzakonshme. Në çfarë aspekt? Në aspektin që edhe shkollën e kemi, edhe e shapur dhe ka filluar shkolla për rekrutime në administratën publike për ti kualifikuar ata, edhe komisionit për ngrem shumë të mira, edhe regjistrimin e atyre që kanë, duan të futen administratën shtetërore, qoftë në nivelit parë, të nivelit mesëm, apo edhe për grada shumë të larta në administratën publike pranë këshillit ministrave, nivelit larta e tjera, të gjitha janë përcaktuar kriteret dhe janë, do më thënë, nga shumë, janë shumë të mira, po problemi është që këtu do të kemi një fluks njerëzish me të vërtet që e meritojnë tjenë administratën publike, por ata do të zënë radhën dhe ata nuk do të kenë mundësi të futen të kontribuojnë për vendin e tyre, të kontribuojnë për reformat, të kontribuojnë për zhvillimin e Shqipërisë, të kontribuojnë që Shqipëria të bëhet një antare denjë e Bashkimit Evropian, sepse vendet e tyre i kanë zënë militantët, i kanë zënë të politizuarit, i kanë zënë jo profesionistët, i kanë zënë ata që merit vetëm kanë vetëm fushatat elektorale kur bëhen në çdo 4 vjet, qoftë në pushtetin vendor apo qoftë në pushtetin politik. Kjo është e keqja më e madhe. Zoti Beqiri, ligji aktual është shtërues apo ka nevojë për rregullimet herpashershme? Kuptohet, domethënë, është një rrugë e pashkelur, është një rrugë që ne për herë të parë po e provojmë dhe kemi as, domethënë, nuk është mbushur një vit e sa që implementohet kjo gjë. Edhe kuptohet, në ecje e sipër do ketë edhe probleme që dalin vazhdimisht. Po puna është që nisja është me të vërtet është frymëzuese, është inkurajuese dhe duhet çuar përpara. Cili është roli dhe përgjegjësia e institucioneve të administratës publike në raport me zbatimin e ligjit të nëpunësit civil? Po, ato janë kryesoret faktikisht, sepse sido që të jetë, domethënë që
Unë u a thash, në vendin ton, historikisht, për në mënyrë dhe veçan të 25 vjet, nuk e kam prishur, do më thënë, këtë vend dhe nuk e kam prur në këtë grad ku jemi në një grad me të vërtet tepër të rende të vështirë, nuk e kam prur ligjet, se nuk janë ligjet e rregullta ose aktet në ligjore që dalin, por e kam prur zbatimi i tyre në praktik. Kur vjen problemi tek zbatimi praktik, neve të mos harrojmë që do më thënë, në kuptimin jo shumë vulgare të kejtë fjales, jemi shqiptarë. Çka do të thotë? Ne dëgjojmë në atë pera veshët, ne edhe ndërhyrjen e hamë, edhe korrupsionin, edhe lekun, edhe jemi të kompromentuar dhe pas e kur vjen problemi, mundojmë i t'i gjejmë bishtra edhe vetë ligjit që është strikt, është korrekt, dhe po të zbatohet ai nuk ndodhin, nuk ka defekte, por ne pastaj aty kur fillojmë e interpretojmë sipas dëshirës dhe pastaj ja gjejmë ato vjegat, ja gjejmë ato çelësat që të hapim edhe ato dyert që nuk duhen hapur dhe të na futet në atë tufën e mirë, të futen edhe elementë të tillë që e prishin administratën publike. Në këtë drejtim ka, domethënë, probleme edhe tani, ka fenomene të tilla aktualisht, por puna është që këto gjëra korrigjohen edhe nga vetë qytetërimi i atyre njerëzve që duan të konkurrojnë ose që duan të marrin një vend administratën publike. Sepse ata me të vërtet e shikojnë që janë të aftë dhe janë përgjigjur në mënyrë të shkëlqyer edhe kur është bërë konkursi, atje me shkrim, me gojë, apo kanë dhe një të shkrim që me të vërtet e meritojnë që t'jenë në atë vend pune që kërkojnë, ata nuk do t'a lënë me kaqë që bie fjala edhe komisioni mund të gabojë, po ka hapa që ai duhet, ku duhet ankohet, deri dhe në gjukata duhet i çojnë këto probleme, dhe atje vjen vetë e gjithë ajo jetë shkrimi jot në gjukatë, atje vetë edhe... Pra bëhet diçka transparente. Dhe ta kërkosh, do më thënë, deri në fund, me qëllim që e drejtja jote të vijë në vend, mos ta lesh vetëm ka që, po s'më mori se ka në dorë drejtoris, nuk e ka në dorë drejtori, nuk e ka institucion, nuk e ka ministri në dorë, me. Në djenën tuaja, ka një proces reformues të administratës publike në vendin tonë, apo një gjë tillë s'ka ndodhur asnjëherë? Momentalisht unë thash që ka përpjekje serioze dhe ka filluar ky reformimi i administratës. Për këtë periudhë. Për këtë periudhë ka filluar, po kuptohet, ka filluar me një vështirësi të jashtëzakonshme, se u thash që të bësh një reformë, atëre reforma në fund të fundit është njëri, nuk është reforma teorike, reforma është njëri, reformën e bën... Aplikushme, e bën njerëzit për njerëzit. Do ta bën njerëzit për njerëzit, po aman, kur ti në një drejtori atje, që ke 10 specialist, në këta 10 specialist, ti nuk e mundësi të gjesh asë një për i tyre, sepse kriterit formale ata i plotsojnë, dhe ti sa heq një të pa aftë për i tyre, dhe aftësia hajde mire vesh pasaj, se një gjukat, aftësia nuk vërtetohet dot, esh i aftë, a nuk esh ti i aftë, ato kriterit që kemi patur në parë, ne nuk e benjet dot, nuk e vinjet dot, ti a faktonje që esh i aftë, asë esh ti i aftë, dhe kjo ka një përplasje të jeshtë zakonshme, për jedhoj, a i që esh mi pa afti, po a i esh shumë i aftë për mbrojtur pa aftësinë e tia, edhe faktikisht reforma ka ngjecur, sepse nuk e ledhe politika. A nuk duket se këto procese reformatore të këne në përgjithësi mbarojnë me hyrjen në fuqi të akteve në nënligjore, në fakt nuk duhet ndjekur problemi dhe në vazhdimësi të ti? Kjo është kryesorja, sepse ne faktikisht deri më sot më shumë kemi punuar, kur them deri më sot, kam parasysh qeverisjet e mëparshme, cilat kanë qenë skandaloze në çdo aspekt për integrimin evropian, sepse kanë menduar se integrimin në bashkimin evropian është thjesht dhe vetëm forum. Çka do të thotë? Mjafton të kesh ligjin e mirë, mjafton të kesh relacionet e mira që bën, mjafton të kesh marrëdhëniet e mira me ta e tjera, po se e ke të kalbur administratën brenda dhe se ajo vetëm të krijon telashe, të krijon probleme dhe nuk i zgjidh asnjë problem edhe ekonomisë vendit, edhe mirëqenjes së njerëzve, edhe në përgjithësi gjithë e cëmërisë punëve të këti vendi, kjo e shparë dhe më thënë pak rëndësi ka patur për ato qeverisi kanë kaluar. Kurse sot ka ardhur momenti dhe po bëhem për pjekje serioze që gjithë shka të lidhet me atë sa efektive është, qa rezultatin a dha, konkret, dhe jo sa jemi mirë formalisht. Në fakt, nuk e di, ka një komision të posaçëm që garanton procedura transparente për rekrutimin e punonjësve, apo gjithçka është lënë në dorë institucionit interesuar për rekrutimin? Jo, tashme, ai komision është një komision në çdo, qoftë për çdo lloj niveli në administratën publike, për të bërë një rekrutim, çdo nivel ka komisionin e vetë. Dhe ai komision faktikisht edhe paguhet nga këshilli i ministrave, do më thënë ka një loj që nuk janë thjesht vullnetar ata atje,
por e dyta edhe për zgjedhje atyre, për zgjedhja bëhet, do më thënë, nga bota akademike, pra nga njerëz me status, nga njerëz me, një integritet moral dhe profesional të shkallës më të lartë, të cilët nuk bëjnë kompromis as me veten e tyre. Kështu që në këtë drejtim, do më thënë, këto komisione janë me të vërtet janë shumë të mira dhe ka filluar funksionimi shumë i mirë i tyre. A ka konceptet të shëndosha, kanë konceptet të shëndosha mbi menajimin e karierës në punë si civil në vëndit tonë, apo mjafton ti përkasësh njërës parti apo tjetërës, në fakt e cekëm pak më parë këtë, si rezulton punën problemi, tuaj? Problemi është këtë tashmet, më thënë, po a themë këtë gje, këtu ka një dëshirë shumë të mirë, edhe ka një qëndrim që mua më duket skrupuloz, dhe unë këte e shikoj, dhe më thënë, kysh nga figura numër një, se si do që tjetë në këtë vend, do më thënë, shikojt kryeministri dhe pastaja vazhdojt më poshtë, por unë shikoj që strukturat më të larta të kësaj qeverisje, nuk po bëjnë absolutisht asnjë lloj kompromisi për rekrutimet dhe për ta patur administratën publike, administratë publike. Të vetmen vërejtje që kanë qytetarët e këtij vendi, edhe unë personalisht, edhe bota juridike, dhe bota juridike në këtë vend është që duhen gjetur mekanizma të guximshme, mekanizma profesionale, mekanizma komisionesh, jo thjesht konkurse siç po bëhen për t'i futur konkurse tjera, për ta pastruar administratën publike nga partiakët. Pa e depolitizuar administratën publike dhe ende e kemi të politizuar. Ju e shikoni, një e hiqet dhe vërsulen partit, vërsulet opozita, se e mendojnë që ata që ka quar ajo është administrata, do më thënë, civile. Kurse të tjerët thonë, ata që qova unë, kërë ishën qeverisi, ata janë, do më thënë, më të mirë. Problemi është, fund, po. Për fundimisht, po nuk u bë një gjë e tillë që një komision, si që është këj komision faktikisht, ai jo vetëm të bëj, do më thënë, rekrutimet e reja, pa i këtë drejt edhe çfarë duhet hequr nga administrata të bëj dhe edhe vlerësimin atyre që duhet qirohen nga administrata publike, po nuk u bë kjo gjë, kjo reformë do të çaloj vazhdimisht dhe nuk do të ketë efektivitetin e duhur. Zoti Beqiri, do të kisha dëshirë që ne të kishim dhe minuta të tjera në dispozicion, por shumë shpejt na ikën koha. Po iku koha pasi kemi edhe tomat e kemi plot gjëra të folur. Ka shumë argumente në fakt janë ditë nxehta. Këtu ju falenderoj që ishit këtu dhe ju falenderoj për gjitha opinionet profesionale që na sollët në lidhje me kuadrin ligjor për sa i përket statusit në punësit civil dhe administratës publike. Faleminderit që ishit këtu. Faleminderit. Miqtë mi dhe unë falenderoj që na ndoqët në këtë bisedë me avokatin e njohur Dajet Beqiri.